përshëndes, ju përshëndes. Ajde bëjmë një përshëndetje një çik me duar aty, a, të gjithë prindrit, a, të gjithë. Kjo është prezantuesja jonë e ardhshme. Është Rea. Rea, kjo është bukuroshja e vogël e cila ka zënë vendin tim dhe bën shumë mirë që rri këtu si një kukull. Kalamaja gëzuar. Ajde, do themi gëzuar. Aty kemi, ajde, do kërcejmë pak? Kush do kërcej? A, do kërcejmë të gjithë? Do kërcejmë të gjithë? Ajde, muzik, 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 kërcejmë pak. Opa. Kërcej çik, bëj çik dorën kështu. Bëj çik dorën, bëj çik. Përshëndete dajën, dajën, bëja dajën. Shkojmë? Pikërisht me, kush do filloj i pari? Joni, Joni fillon i pari. Joni, si po e pret festën ti? Vitin e ri, si po e pret? Mirë. Mirë? Të pëlqen? Po, po. Ke marrë dhurata? Shikoj që ke marrë një kollare për dhuratë, ë? Po, po. Tjetër? Të... Një avion të madh. Një avion të madh, do hypim ne te ai avioni yt? Do hypim ne tek ai avioni yt? Ai është i vogël, ai është është i vogël avioni. Ai është Nuk nuk më nxë mua ai avioni. Po, ja të na marrësh të gjithëve. Po. Të na marrësh të gjithëve. E po kuptoj? jo Është një çik i madh, po jo taq i madh, ë? Jo, jo. Jo, është pak i vogël, pak, pak i vogël, ë? Po, jo, pak, ja, taq. Është taq, po nuk na nxë neve aty? Jo. Nuk na nxë, të shkojmë dhe neve te avioni? Po. Ë, dhe të shëtisim? Po. Ë? Si thua Joni, do na marrësh dhe neve? Po. Ku do na çosh? Ku do na çosh me avion? Po blej, motor. Te lokali mostrave. Te lokali kujt? Ana, Ana Lokali mostrave. Te lokali mostrave. Po, po vetëm mos, po vetëm mostra e ka fytyrën me ngjyra ngjyra. Blu të kuqe, kafe. E, nuk ke frikë ti nga ato mostrat? Jo. S'ke frikë fare? Po vetëm As ti s'ke? As ti? Jo. Si janë këto mostrat? Pa m'i tregoni pak. Femra. Dea, Dea, të lutem këtu. Femra. Femra janë ato. Si janë ato? Pa m'i tregoni çik. Goca. Po, po, se ato ka një flamur me kap, ose e ka me flok, ose se ka dhe e qërpik. O, bo, bo. Po, e di që unë, që unë të blej motër s'ka. Po, vetëm ata tregojnë rrugën, Po, ne flamurit të monstrave. Po mirë, ajde një çik tani këtu Ana dhe më trego pak atë vjershën, na e recito pak atë vjershën që ke përgatitur për ne, për fëmijë. Vetëm, Dea të lutem, Dea, Mireli, Alvi këtu që ta dëgjojmë pak Anën, edhe pastaj se do themi të gjithë vjersha, këngat. Po, Alvi të lutem, Alvi, hajde zemra vogël këtu. Fillon Ana, fillon Ana të recitoj. Duartrokitje, duartrokitje. Na bërë mi se na erdhe, sonte ti je më e mira, do të mbushim plot urila, Pishë e vogël ka lëndritur, përse vallë rri e mërzitur, rima veshë si fryn era, sjell, sjell ndërmend shoqet e tjera, Pishë e vogël, unë të dua për të kuptosh rri e vua, s'do pambuk, s'do libideg, do borën e vërtetë. Bravo! Duartrokitje për Anën! A, për gjithë duhet kemi... O, Ana, po ku e ke mësu kaq të bukur këtë Po vjershë? vetëm e kam mësuar te kopshti. Te kopshti. Është bukur aty te kopshti yt? E bëtë festën e vitit të ri? Po, bëm. Po. Hej, na filloj këngë. Filloi kënga, po prit, prit Dea. Joni po ti bëre festë te kopshti? Po. Ça feste ishte e bukur ajo festa? Po. Ça recitove ti? Me Qingji Vodël. Qingji Vodël, atë do interpretosh dhe sot për ne? Po. Ha, do na e recitosh? Po. Ajde ta dëgjojmë njëherë. Ajde duartrokitje për Jonin. Duartrokitje për Jonin. Alvi, hajde se nga, hajde këtu. Me te pula edhe në rosh, Qingji Vodël një të losh, Mat mat man buje e josha, unë tam ta putet për të tosha, qesin pula ta ta ta, ti ma josh pa bën sa ta, të pa buje si ma josh, nuk të ta puja një për të tosh, mat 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 e ta ta ta, o bo bosha zumë ta, me te pula edhe në rosh, Qingji Vodël s'di të losh. Ça bënte ky qingj i vogël, mo Joni? A? Ça bënte kështu? Ça bënte kështu? Po ti, u, ky na paska mikrofon. Si e ke emrin ti zemër? Orlindi. Si? Orlindi. Orlindi. Orlindi, po ti paske vënë dhe mikrofon që ke i përgatitur. Orlindi, çfarë? Si e kalove festën ti? Shumë mirë. Ku e bëtë festën e vitit të ri? Në shtëpi. Në shtëpi? Me shokët, nuk e ke bërë? E, e kam bërë. E ke bërë dhe me shokët? Ha? Po, mirë, çfarë do na recitosh ti neve sot? Ke përgatitur ndonjë vjershë për ne? Po. Po mirë, babagjyshi erdhi, ta solli dhuratën ty? Po. Ça dhurate të solli? Një makinë me telekomandë. Një makinë me telekomandë. Ishte, ishte ajo që i kishe kërkuar ti, babagjyshit, apo? Po. Ishte ajo që i kishe kërkuar, ë? Mhm. Edhe ai ta solli. I shkruajte një letër? I shkruajte një letër. I shkruajte një letër dhe ai ta plotësoi dëshirën. Po, Dea, po. Ajde ta themi pak atë vjershën tënde? Ë? Alvi, Alvi, prit, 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 prit. Ajde, ajde, gati, gati, e dëgjojmë, e dëgjojmë. Ajde, duartrokitje. Bravo. Me krahët ngjyra, ngjyra. Prit. Po, jo se dëgjohet, dëgjohet, zemra, vazhdo. Ha. Kot, prit, se harrova. Hajde ta kujto, presim ta kujtojmë apo ta kujtojmë bashkë? Të presim. Të presim ta kujtojmë, të presim ta kujtojmë. Kush është gati për vjershën? Ambra, Ambra, Ambra. Jepja pak mikrofonin Ambrës. Ambrës që i ka sytë bojëqielli si tyreja. Ajde, ta dëgjojmë pak Ambrën?